Luiz Ejllit i jep autografe fansave të tij të çmendur, të cilët duan me pa diskutim të kenë diçka në trupin në blu. Bravo, Lodi, bravo. Në dorën e tyre nga Luiz Ejllit, madje ditën e djeshme ai ka dhënë shumë dhe për një moment ka treguar. Po më duket vetja si Cristiano Ronaldo duke qeshur dhe duke treguar dhe njërë tjetër humorin që atë e karakterizon.